إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الأخيار من المهاجرين والأنصار، ثم أما بعد. تندروار ذات داشر لزر بسيمتار، vërtet njeriu në jetën e kësaj bote e ka rastin, e ka mundësin që të përfiton shumë në këtë kohë të shkurtër apo në këtë qëndrim kalimtar që kemi në jetën e kësaj bote. Pra jemi duke qëndruar dhe duke kaluar ka bota tjetër, e që është jeta e berzahut, jeta në varreza. Dhe në këtë qëndrim kalimtar të shkurtër e kemi rastin, e kemi mundësin që të përfitojmë shumë, të përkatitemi për momentin kur do dalim prej kësaj bote dhe të përkatisim venin ton në varë, sepse ai varë i thjesht, ai dhe i cili duket aty mbi varë i thjesht, nuk është aq i thjesht sa ne e perceptojmë apo sa ne e kuptojmë. Sepse këtë varë të vogël, që në shikimin e parë nuk është shumë i rëndësishëm, Allahu i madhruar e shndërën ose në kopsht prej kopshteve të gjenetit ose në grope i gropave të zjarit. Për ata pejgamberi alehi salatu o selam ka thonë se varri për besimtarin është raudhatun min riyadil jannah, kopsht prej kopshteve të gjenetit. Ndërsa po jo besimtarin ka thonë varri është hufretun min huferin iran, grop prej gropave të zjarit, runa zat prej asaj grope. Pastaj, me qëndrimin ton të shkurtër kemi mundësi ta rregullojmë edhe paraqitjen ton në ditën e gjykimit para Zotit. Pastaj, me qëndrimin ton të shkurtër në këtë botë, vitet të caktuara, të numruara të shkurtra, kemi mundësi edhe ta fitojmë xhenetin, e që është qëllimi final i secilit prej besimtarve musliman të mençur. Se jo këtë besimtar të sunojnë gjenetin, disa vetëm i kryin disa ibadete rituale, dhe jenë bo ato ibadete rituale si kur punë rutinore, si kur ai që shkon punë zot, në mëngjes, pastrohet, i hyp makinës, shkon e fillon orarin e punës zora 08, nga ora 12-13 e ka pushimin e mesditës, pastaj mesditën ora 16 çohet komunikacioni dendur, kthehen shtëpi, ndron rrobat, pastrohet, falnai namaz, kujt diçka bën, bën flan edhe ka çështë domethën 5-6 ditë njavë. Dikush edhe ibadetet kështu i ka. E nuk është në rregull ajo. Ibadetet nuk janë me i kry me i hik qafe, për ibadetet janë me i kry edhe me i përjetu dhe me u knaqë në to. Pra qka me u knaqë zemra tona, me u knaqë shpirti jonë, edhe me u knaqë trupa tonë, kur jemi në ibadet, në cilën do ibadet që t'jemi? Kur lexojmë Kur'an për shembull, me përjetu me u knaqë, jo vetëm në Ramazan, thu se Kur'ani 19 muaj është haram, e 1 muaj është halal, pastaj lexojmë vetëm në Ramazan. Jo vetëm namazin e gjumos gjami, thu se 6 ditë tjera të javës e kemi të ndaluar të hymë gjami, e të lejuar e kemi vetëm ditën e gjumas. Andaj, du të me pasë parasysh se ka ardhë koha që zemra tona qka të zbuten, zemra tona të nënshtrohen, zemra tona të dërzohen para Zotit. Se edhe Allahu Teala i qërtaj generatat e para, duke filluan nga sahabët, edhe generatat që do të vinë pas, aty hymë edhe ne edhe generatat që do të vinë pas neshë. Edhe Allahu Teala pyeti thot: Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. A nuk ardh koha? A nuk ardh momenti an takhsha qulubuhum li dhikrillah, që zemrat të zbuten, zemrat të dorëzohen, zemrat të nënshtrohen kujt? Zotit, në përmendjen e Zotit. Sigurisht se koha ka ardhur.
Edhe se cili prej nesh duhet me shfrytzu këtë kohë të shkurtër në të cilën jemi. Po jo veç kaq, po edhe çka, edhe më ju dorëzua saj, wa ma nazzala min al-haq, po thot Allahu në këtë ajet. Edhe më ju nënshtru më ju dorëzue edhe me qenë çka i but në raport me ato që ka zbrit prej të vërtetës, në ato që ka zbrit në Kur'an. Dhe, kër e ledzojmë këta jetë kuranor, apo kër e dëgjojmë këta jetë kuranor, e dini që është du të mi përgjith Zotit. Ajë që është zemër ngurt, po e zëmë, edhe kalën pran një shtëpije të nevojtarve, të njerëzët të varfën, edhe i bjen men e lem jeni lilledhine, amenu antëkhsha kulubohum. A nuk është koha, nuk është momenti që zemrat e besimtarve të friksohen pak, të zbuten pak, të dorëzohen para Zotit. Atëherë çka është mesazhi i ajetit? Hindihmoj. Mos kalo aty sikur para varrezave. Bile edhe para varrezave, kur zbutet zemra e bën një do, aty është sunet me bo. Don. Është para varrezave, është sunet me bo do. Qëse kuptojmë ndryshe mesazhin nga kjo ajet kuranorimi duke kaluar rrugës me makinë apo edhe kom thirrët e zonit. Mos me pa zemrën drua guri edhe mos më ta lënë shaj hiç. Thirrët e zonit sikur me i thirr njerëzit e një kontinenti tjetër apo e një planeti tjetër, po neve po na thret Zoti. Po çka jep shenjë të djathtë, edhe nale makinën, fale namazin, bile farzën edhe ecë. Lëshohet Kurani në kerë, apo në shtëpi, tash elhamdullah në medium i kini 24 orë aty me Kuran, absolutisht i po përshtypi, rrinë telefona, hanë, pinë, aty thu që është tuknu, aty një farë këngëtare ku ta dione. O, fjale e Zotit, ka arë kohaz, me të zbut zemra, ka arë momenti, pak me përjetu Kuranin o besimtarë. Vjen koha e mësimit, nuk merret çonta me cit aty sikur me shkuat janë bela, sikur me shkuat janë një fatkeqësi ka ndodhur shkon fakultet, po i disponuam i merr librat, ka dalë, i merr mjetet e punës se je student. Edhe ka ardhur momentin këtë ajet kuranor, çka do të thot? Tash zbute pak zemrën se je talibul ilm, je kërkuesi diturisë, edhe kështu do të jesh deri në momentin e vdekjes, fetarisht. Ndërsa juridikisht jo, 4, 5, 10, 10 vjet edhe i merr çata titull kryet muhabeti. Te ne besimtarët jo, nuk është me diploma. Prej kur dish, deri kur dhekësh e kërkon diturin. Po është një kohë kur ti i përqëndrohesh, apo kur ti përcaktohesh me tërqenjen tonë me marrë dijen, ajo kohë është me shku, 5-6 vjetë, maksimum 10 vjetë, dhe qka zbutet zemra dhe ti e mera dije. E jesë, kur shkesh atje, sikur me shku e i ramin bela që shtetë populli. Rasti tjetër, vjen kohë e zekatit, zakonisht popullin tonë në Ramazan po e dhonë zekatin. E tash, kur i lexon ti ajetit e Kur'anit, mesajet i Kuranit që flasin për zekatin, ti nuk do të ashtu me qenë inferiore, me thonë, jo asha po thët bile, po do të më të zbut zemë, me thonë, a, po vallahin, unë e pas në bërë zekatin, me dhonë zekatin, po jo vetëm zekatin, po edhe sadakan. O vlazni, përmenë Allahun në Kuran grupacionet caktuara, edhe këta më të sadikin, edhe më të sadikat, ata dërdhënsit që dhonë sadaka, dhe ato më të dërdhënse, Allahu i përmenë Kuran sa në sa vene. Thë dikush për po dhonë në Ramazan, për në Ramazan për ebë zekatin, ndërshë sadakaja gjithë ditë më nëshme i dhonë, një euro, 10 cent, 50 cent, ku e diju në ku po ki bereqeti? Në 7 euro e ki bereqetin matë madhë. Andaj qka me rëndësi, regjistrau aty në mesin aty në njerëzë të cilët i ka përmenë Zotin Kuran. Fute emnin tënë, ose natën, së po thëtë kërkushoj të natën e pas taj flej në kotë sabajt, ose flej në kotë punës, ose të mësimit. Pa natën, hinnat regjistrin, që i kërkojnë fali Allahut, wal mustaghfirine bil ashar, edhe ata që i kërkojnë fali Allahut në kohën e sefyrit. Thuaj astaghfirullah, astaghfirullah, po të kushtoj shumë me thonë një 3-4 herë, 5 herë, 10 herë. A po të kushtoj shumë me regjistuar në listën e namazlive të natës me 2 rekate, që na zakonisht që to surët e fundit, që to 10 i kena ba, kështu e, din, e gjberë që i thojnë pleshtë, se veç që to i kënojna. Qo që atëherë, kur të mujshti, ose pak para me fije që atëherë, në ora 23:00, po di kur bjën ti, fali dy, në i nata i na, men kulhu Allah, me fatiha për para, evë në jetë u regjistru në regjistin e namazlive të natës. Pra, mesajji është se ka ardhë koha për besimtarët që zemrat e tyre të zbuten, zemrat e tyre të përullen, kur para këshilave të Zotit, para mësimeve të Zotit, në përmendjen e Zotit, edhe para mësimeve të cilat Allahu ja shpalli pejgamberit alayhi salatu wassalam. Andaj lutem Allahun Teala që të bëhet sebeb ky ajet kuranor për një kthesë,
Interesant me lexue komentin e këtij ajeti, shohum se në të kaluarën nga gjeneratat e hershme, prej sahabëve, tabiinëve, pasuesve të tyre, e kështu me radhë, njerëz të mëdhej kanë bërë kthesa të mëdha. Njerëz të mëdhej kanë bërë kthesa të mëdha. Kush po lexon literaturën në gjuhën shqip apo angleza apo ndonjë gjuhë tjetër, po e përmendin atje shpesh një Malik ibn Dinar. Ka qenë prej gjeneratave të arta, Malik ibn Dinar, ka qenë prej gjeneratave të arta. Edhe Allahu i madhruar e ka sprovuar, do të thotë, si i ri ka pi alkol shumë. Edhe alkol edhe ka përcjell me muzikë. Edhe pastaj u martue me një që e dashti shumë, e afali zotin i vajzë, për kërë e afali vajzën, e përjetoj kulminacionin e knaqësis. E u knaqke me të sa ishe vogël, edhe kërë i boni një vjetë, dy vjetë, kërë ishte u shtarak, kërë këthehin shtëpi, aja i afrohe, e kërë knaqej me të, po në moshën dy vjeqare i vdish vajzë. Edhe u mërzit që ashtë shumë e pini, e pini, e pini, dhe e sa u bo top krejt. E hupi vetë dijen. E hupi vetë dijen. Pastaj çka? Pastaj e dëgjoj një zë se e zuni gjumë që ashtu si i dehur i pit, e dëgjoj një zë sikur se vdiç, shkoi në botën tjetër. Edhe mas i vdiç, filloi një jetë e re. Ky ëndër Malik ibn Dinari. Vdiç, filloi një jetë e re, po një jetë e vështirë. Sa vdiç, ju lëshu mrapa një gjarpën për një, këj po ike, po ike, po ike. Duke ike, për shef një plak të mirë, mjekrën e bardë, gjatë, teshat e bardha, i thët, o shejk, o, që ndihman. Thët, vallaj, në jam i dëbë, së po ndihman, i thët, po ike që anena, shko. Edhe po ike, për këti gjarpënit, kur mriti nga gjehnamit, buz gjehnamit. E kur e po gjehnamin, i kishë dy opcionë, ose me ronë zjarë, ose me u këthyje këtu mu përbal me gjarëni që për ndjek të në kohën. Niza i tha, këthe u tha se ti nuk i përkatitën për zjarë gjehnemit. Edhe kë u këthyje, kër u këthyje kë, edhe gjarëni po këthejet. U këthyje kë, mrapa edhe ma shumë edhe gjarëni po këthejet, duke u këthyje, kër e po një palat, po ndryqen, prej, do me thonë, indërtun prej margaritarve të shmuarë. Edhe aty në për dritare pa shumë fmi, dvogël, të hereshën, busqeshën, kur pa prite pa kujtu befas për i del vajzaj vetë. Po e thëtë ku je o babë, thëtë o bia i me qeven e këtu. Thëtë, që po bëni këtu, thëtë na jena fmit e gjenetit, edhe po presëm deri sa të bohët kiameti, e na me ndërmjecu për neve, për juve, për babalarët dhe për nana tona. Edhe i tregon se ajo po knaqet aty. E i thot, "Jo bab, pse ke ardh?" Ky po i tregon çysh ka ndodhur ngjarja. Edhe thot, "Kështu më ka ndodhur, thot, ngjarja vdeka, edhe po më ndjek një gjarpën kështu, thot, s'e di çka është." Thot, "O bab, ajo është puna jote e keqe," thot. "Kimë qen peng i saj ton kohën, që të punën e keqe kimë pas gjithë mazretit." Thot, "I bjem, po e pash edhe një plak me tesha të bardha, me mjekër të gjatë, mjekër të bardhë." Thët, ajo është puna jote e mirë që e ke bo. Thët, po i biju në luta me më një mu së më një mëj. Qka të tha? Tha, jëm i dëpt. Tha, i kje pun të dëpt, a kje pun pak. Edhe pastaj, ja ledzoj vajzë e vetë ajetin kuranor, e lem jeni li ledhine, amenu, en të kësha kulubuhum li dhikrilla. A nuk është koha pra? A nuk ka ardhë koha për besimtarët e vërtet që zemrat e tyre të zbuten, të përullen, para këshillave të Allahut dhe para të vërtetës Kur'anit. Edhe pastaj kur i dul gjumi, u habet, se kjo do më thonë në gjarja e gjatë, a në faktë e ka qenë periudhë shumë e shkurt kohore, edhe kjo u quë, u pastrua, mor abdes, shkoj me falë namazin, u zue. Kur shkoj me falë namazin, e i hoxha e nisi Allahu Akbar, mas fatihas pe kënën qita jetë kur anor namazin e sabahin. Edhe pastaj veç ju vullës, do me thonë bindja që do të mu pënduhe, e pastaj është bo prej ulemave, prej njerëzët të devotshëm, prej njerëzët që gjeneratat e para kanë përfituar shumë, po edhe ne përfitojmë prej fjalëve të ti. Inshallah, edhe me neve ndodhë një këthes, në një rafsh, apo në një segment jetës, pasi që i dëgjojmë fjalët e Allahu te bareke ve teala, e kulu ma të smaun, wa astaghfiru Allah li wa lakum, wa li sari l-muslimin min kulli dhamb, fa astaghfiruhu innahu huwa l-ghafuru rahim.
الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على رسولنا الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ky ajet kuranor është bo sebep që një njëri madh i devatshëm, një dietari i islamit, Fudhail ibn Ajadi, të pendohet edhe të kthehet në rrugën e Zotit. Fudhail ibn Ajadi ka qenë sinonim i forcës edhe i trimnisë. Profesionin e ka pas pirat. Kanë qenë ata domthon piratët, kuta uturuk i përmen, Kur'an i përmen edhe në hadithe. Njërë domthon që rrinë rrugëve dhe kush kalan aty i plaçkisin. Edhe ky ka qenë i rrezikshëm. I rrezikshëm. Po të njëjtën kohë kishte një dashurim edhe në një femër të asaj kohe. Edhe mos më zgjat shumë natën po donë me i shkuar asaj në vizitë, pe aftuajë hiç, edhe po ngjitet për morr. Kur po ngjitet për morr atë shtëpia, domethënë nuk kanë qenë të izoluara sikur tash. Edhe po dikush me një zot bukur po lexon elem ya'ni lil ladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. A nuk është koha, a nuk është momenti që zemrat të për ulen, të zbuten para këshillave të Zotit. Kjo të të dhe zbriti pe i murit edhe tha po, tash ta është koha. Edhe u pëndu edhe u këthyje për qethët. Kër u këthyje në shpi, po pëndohet, për i kërkën falje Zotit, disa njerëz natën, para namazit sa bahit, po kalojnë. Edhe disa të tjerë për i shojnë, thujnë, ka po shkani, po shkojmë një rrugë, pasmë. S'po keni frikët me kalu kësajde, kësajde o Fudhail ibn Ajadi. U tutë që njerëzit pejtina. Bile, në transmitimin tjetër, kuj kishë plaçkit ma shumë njerëzit që shkëshin haqë. Sa ta kanë pas me veti, do me thonë pasoni pak. Edhe ju dilke, edhe ku shkëshin haqë, e ndrejshin, do me thonë kejtë kahjen, pse se mos më në atakon Zotin me Fudhail ibn Ajadi. E pas ta që ka ndodhe, kuj bu një dietari madhe islamit. Kështë i redzëm fjallët e tina, këta që kanë qasje në për rjetet sociale, për shifni që shpëj citojnë, veç ka në ere në hoxalar për i kalzojnë, në hytë be fjallët e tina, dikush për ta qëtë tha filen hoxha, jo, Fudhail ibn Ajadi, se fjallët e tina ta javlen me shkru, me kështu me shkronja të arit, ose me i qinis me ata pejt e arit. Qa është bukur që i ka thonë, të thëtë, a më të ne u pëndu, sinqeresht. Pastaj, prej një pirati, prej një plaçkici, qka o bo sinonimi dijes, edhe shoqërusi dietarëve e pastaj kalon edhe shumë nxënsa mas veti edhe ky ka qenë prej tabiinëve gjeneratës së ardh, gjeneratës së dytë pas sahabeve. Allahu na mëncoft edhe neve që të ndikohemi prej fjalës të Allahut edhe që të përmirësohemi sipërmes ditë ajete e hadithe, mashallah po mduken këtë popull. Kur më shumë s'kemi ditë, ndërsa praktika lën shumë për të dëshiruar. Allahu na ndihmoft, na udhëzoft edhe me kry punë të mira dhe të hajrit. Allahu na mëncoft. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقموا الصلاة يرحمكم الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله